sot punëtorët e sektorit privat të Kosovës, gjithësisht themi më sakt në zyrën e kryeministit të Kosovës, punëtorët që mirëmbajnë zyrën e tina i paguan me një pagë 180 euro, dhe kjo me të vërtetë është një çështje shumë shqetësuese për neve, po më e rëndë se çështja shqetësuese është barra e madhe këtyre punëtorëve të cilët për çdo ditë duhet të vinë në kohë dhe në orar të caktuar dhe në fund të muajit dihet se çka mund të bëjmë me një pagë prej 180 euro. Po të kishte ndodhur diku në periferi të Kosovës, kishim mujt me thonë se institucionet tona nuk po e dinë çka po ndodh, por të ndodhë kjo pikërisht në zyrën e kryeministrit dhe në zyrën e ministrit të financave ku këta janë të thirrur që punëtorët e sektorit privat të tjerë këtu rregullojnë çështjen materiale, po na vonë me dije se nuk ka një shqetësim të vogël. Këto paga të ulta i kemi si harish vetëm nga qeveria e Kosovës, për derisa nga kompanitë private kemi një lëvizje, po themi kështu simbolike, po asë i herët të knaqër, por në rend të parë që qeveria e Kosovës të stimuloj ata punëtorë që punojnë dhe kryin shërbime për institucionet shtetënore dhe të japin impuls kompanive private që të rritin këto paga, të tek ne këndodh e kundërta. Ne u goditëm haptazi nga pakoja e luftimit të inflacionit. E merën i me mend, qeveria e Kosovës duke ditur shumë mirë se punëtorët e sektorit publik janë me paga, janë me kushte dhe në çdo aspekt janë më të favorizuar se sa na, dhe qeveria e Kosovës ndajti pagë për ta dhe nuk ndajti për punëtorët e sektorit privat të Kosovës, të cilët kemi 3 herë paga më të vogla sa punëtorët e sektorit publik. Dhe ne jemi trefish ata të cilët financojnë buxhetin e Kosovës me mjetet tona, dhe qeveria e Kosovës ndajti mjetet për ta dhe nuk ndajti mjetet për ne, sikurse inflacioni t'i godet vetëm punëtorët e sektorit publik dhe jo ata privat. Me të vërtet, ne mund të thomë gjithçka, por punëtorët janë shumë të zhgënjur me veprimin që kanë bë. Domethënë, klasa që janë më e pasur u financu dhe ata cilët janë më të varfër nuk u financu. U financu, u stimulu për 14 ditë punëtori që merë 700-800 euro dhe nuk u stimulu një punëtori që li merë 170 euro pagë.